Përshëndetje gjithve. Po më vjen vërtet keq që duhet të flas tani në këto momente për këtë rast tragjik, në vend që të flisni për gjëra të tjera më të bukura, për shkollimin tonë, për shumë e shumë gjëra të tjera. Por un jam Paulo Luca nga Lezhë, nga një gjimnazi Lezhës, dhe si un 10 të tjerë që janë këtu. Por në fakt ndjej këtë qardhje që pse kaq pak njerëz për këtë rast kaq mallor. Kjo duhet të ishte një protestë mbarkumtare në fakt për vetë gjënjën që karakterizon. Nuk mund ta merrni me mend se sa e vështirë është për mua ta përshkruaj djesinë që pata brenda meje kur mora vesh këtë lajm të trisht. Një fëmijë, vetëm 14 vjeç. Sa vllau im, i merë tjeta sepse jetojmë në një vend ku siguria, edukimi dhe shpresa duket se nuk kanë më asnjë vlerë. Kur mora vesh të lajmë, u turra me vrap për të dhoma ku vllau im po flinte dhe e përqafova me dëshprim duke e ditun se nuk do mundem të jem gjithnjë aty për të... Dhe kjo gjë më dhem vërtet shumë. Të dish se për ballafat keqësive si kjo, të gjithë, e sidomos shteti dhe shkollat, do të nxitohet kush e kush t'ja heqi parë i fajin prej vetes. Kjo sepse nuk din se ç'është përgjegjësia, as nuk kanë kurajë për ta planuar kur diçka nuk shkon. Njohin vetëm friken, paranojen, skeptizmin dhe indiferentizmin. Sepse institucionet e shtetit tonë janë kthyer në zyra propagande qeveritare. Mjafton të shohim Facebook-e dhe faqe zyrtare të çdo shkolle në Republikën e Shqipërisë dhe shikojmë se aty bëhet një servilizëm i skajshëm i gjithë kryetarit të bashkisë, ministrës së arsimit, kryeministrit e gjithë me radhë. Dhe më vjen vërtet keq. Kur shokë dhe shoqet mia që i kanë prindrit, mësues, kur po thoja që hajde shkojmë protest për ditën e sotme, dhe thoni jo se nuk më lanë se jo ka marrë mësuese, mjeqën për i pune, e kësi dallaverësh, por ne nuk do të pranojmë këtë gjë. Dorë heqë. Unë jam 17 vjeç. Unë nuk klas me gjuhën e partive politike. Sepse mua nuk më interesojnë politika. Që bëhet në Shqipni. Ashtë e pistë dhe e panjershme. Unë flas sepse ndryshën nga shumë bashkëmoshatarët mi. Që a keni mbyllë gojen, sytë dhe horizontin, po jam su të analizoj çdo gjë me mësi. E dini se çfarë shoh? Një vend kaq të mrekullueshëm, por që është zënë në kthetrat e politikës skalbën. Të poskrupullt dhe të paaftë që progresin e ban me hapin e breshkës, e regresin e ban me hapin e maratonistit. Kërkojnë nga Ministri i Arsimit të marrë përgjegjësinë, pa i dishnu gjanat. Kërkojnë që dikush aty të revoltohet e t'i përshtyroset vetja, derisa të japa dërheqe. Dorë heqe. Jepni dorëheqen. Sepse vetëm kështu ndihmoni vërtet arsimimin ju. Duke i dalë për Zot edhe dashtimit. Jo vetëm propagandës dhe sukseseve. E kur ju ta bani këta, mbas edhe shkollat të arsimi do të kuptojnë se çdo më thon, llogaridhënie. Mbas edhe ata do të jepin nga fenomeni grotesk i përdorimit faqeve tyre online për të bënë tallallin e arritjeve tuaja, si servil, mjeran, pa busullë, pa dinjitet. Turp. E në fakt, kur vendos kryesh punën e qenit, nuk ke ko, jo të dhërosh dije, po as të kryesh punën e padronit. E nëse jo nuk jepni dorëheqjen, zonja ministre, bashkë me drejtuesit e shkollës Fanoli, si shembull për gjithë tjerët, atëherë do ta dim sërish se kujt në të vërtet ju po i shërbeni. Vetëm karrikës dhe pushtetit tuaj. Operacioni, mbjellja e frikës në shpirtin e çdo shqiptari,
ka rezultuar me sukses. Dhe prova e këtij operacioni ndodhet sot këtu, në këtë shesh. Në këtë pjesëmarrje kaq të vogël, vetë kur në fakt duhet të ishte mbushur sheshën. Po pavarësisht se i keni dëbuar, thuaj se gjithë shqiptarët me seder e revolt, duke lanë veç mit, moshët e treta nostalgjike të sistemit kalum, e militant partijak, ju siguroj që i ndinja të fundizet fuqishëm dhe ndër ata pak që kanë mbetur. E kur kjo të ndodhë atëherë, as ju vetë nuk të të doni atë karike me cilën ju anë gjithë pravanicat sot. Faleminderit.